të anëtarët e policisë Kosovës në një vendim politik të urdhëruar, gjykata e Kralevës i liroi ata. Në këtë rast, duhet të falenderoj shumë Qeverinë e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Bashkimin Evropian, NATO-n dhe Kryeministrin e Hungarisë, Viktor Orban, të cilët kërkuan lirimin pa kushte dhe të menjëhershëm të policëve shqiptar të Kosovës. Sigurisht që lirimi i tyre ishte një vendim në drejtimin e duhur, por zbardhja e vërtetës mbi këtë akt dhe ndëshkimi i organizatorëve dhe ekzekutorëve të këtij akti të pashembull, them edhe një herë, nga vitet 50 gjerë sot, është i domosdoshëm në mënyrë që histori të tilla të mos mund të përsëriten më. Nga ana tjetër, unë i bëj thirrje, u bëj thirrje autoriteteve të Kosovës, duke mbështetur plotësisht të drejtën e tyre për vendosjen e ligjit të rendit dhe të sigurisë në të gjithë territorin e tyre, të bëjnë çdo përpjekje për shpërshkallëzimin dhe tensionimin e situatës, për rikthimin të dialogu dhe marrëveshja e Ohrit. Çdo shqiptar duhet ta ketë të qartë se marrëveshja, natyrisht e mirë, është interesi më i mirë, më i madh i Kosovës dhe kombit shqiptar. Marrëveshja nuk i intereson Aleksandar Vučić, nuk i intereson Serbisë. Ndaj edhe në këtë kontakt, në këtë kuadër, përpjekjet e mëdha të muajve të fundit japin shpresë që mbi bazën e dokumentit të Ohrit apo planit franko-gjerman të arrihet me vullnet një marrëveshje e cila ka si objektiv normalizimin e marrëdhënieve fillimisht dhe më vonë njohjen reciproke. Por unë jam sot këtu gjithashtu për të denuar me forcën më të madhe ndërhyrjet brutale në punët e brendshme të Kosovës të Edi Ramës, sulmet e tij të përditshme ndaj qeverisë së Kosovës, përpjekjet e tij Don Kishoteske për të marrë një rol të caktuar në këtë problem të madh, të thellë, transition për Europën dhe NATO-n. Rikujtoj këtu shqiptarëve dhe komunitetit ndërkombëtar se Edi Rama ka një përgjegjësi direkte të madhe në blokimin e zhvillimeve pozitive dhe zgjidhjes së problemeve midis Kosovës dhe Serbisë.
me ardhjën e tij në pushtet Edi Rama, u bë krah haptas i Miloševićit dhe projekteve të tij Serbisë Madhe. Ai u bë një nga promotorët e ndarjes dhe ndryshimit të territoreve midis Serbisë dhe Kosovës. Përpjekje kjo që pati pasoja shumë të rënda, përveç blokimit të negociatave, u pasqyrua dhe në qëndrimet të tjera ndaj udhëheqjes politike të Kosovës. Edi Rama, si mbështetës i të gjitha projekteve të Serbisë Madhe me qëllim ndarjen e Kosovës si pas orekseve të Vučićit, i kundërvuri për vite me radhë aleancën trilaterale Beograd-Shkup-Tiran nismës europiane të Berlinit. Së fundi, Edi Rama, i urdhruar nga Vučić, ndërmori akte ndërhyrje brutale dhe sankcione ndaj qeverisë Kosovës. Ai çdo ditë del me deklarata dhe veprime, pra pa të cilës ka strikt interesa antishqiptare të ndarjes Kosovës dhe interesa strikt personale të shpëtimit të lëkurës së tij nga hetimi penal, i hapur penal në Washington ndaj personalisht atij ministrave dhe bashkëpunëtorëve të afërt për aferën McGonigal, korruptim në shefit kundër inteligjencës së FBI-t për New Yorku, përdorimin e tij në kohën kur ai ishte në detyrë për qëllime private në luftë kundër opozisë dhe shkatrimin e saj. Por kërkesa e prokurorit të Shteteve të Bashkuara për bashkim në çështjeve banerë dhe lidhje të tjera shumë obskure të skandalit me McGonigal Edi Rama. Vazhdon betejë jonë për mbrojtjen e votës. Edi Rama është një armik i egër i votës së lirë në Shqipëri dhe kudo. Farsa e 14 majt ishte farsa elektorale më shëmtuar që nga kohrat e diktaturës. Unë kam sjellë këtu disa video përsëri.